pëndosë ditën në këtë qytet. Asgjë nuk ndalet, asgjë nuk ndalet. Miq të dashur, jemi në muajin më të bukur të vitit, në muajin e festave të fund vitit. Gjithmonë reflektojmë se si e mbyllëm vitin, çfarë planesh kemi për një vit të ri. Unë të doja që këto ditë festash të kisha një intervistë absolutisht me këngëtarin që i ka dhënë shumë muzikës shqiptare, me Redon Makashin. Mirë se të gjej, e bën shpesh të rrugë. Mirë se gjedhëm lagjen tonë, se në këtu kemi afër shpinë dhe kemi si një mushkëri, si një oksigjen këtë vend kaq bukur. Është muaji në të cilin ke lindur, je një shigjetar. Po. Mos themi që jemi prodhuar nga liçeni atë primet tanë këtu. Përveç se një shigjetar që ka mbushur rrumbullak 50 vite. Po. Në ditë keq e tha moshën? Jo, më bëre miq që e the moshën, se faktikisht ose ndiem për aq. Po. I kemi mbi supë ato, domethënë. Ja, si është mosha për Redonin? Është ajo që ndiem apo mosha biologjike? Po, çudi, një muzikant është dihet akoma i pjekur në një moshë, sa më shumë kanë mosha, ndryshe nga sportistët. Akoma piqen në mendime dhe nuk përbën kur o t'i shifë Kozmadushin, Kozmadush ka të shumë fara, apo Bashkim Alibalin. Më thonë, ata ka ngellë, po shumë mame, që ku kam qenë i ri, po ato ftyra, po ato të mbajtur, të qeshur, edhe du të them që muzika e mban artistit gjithmonë gjallë, gjithmonë ashtu. Të shton jetën muzika. Por muzika që sjellë shpeshherë është e dhimbshme, ka dhimbje, ka dëshpërim. Çfarë kërkon të tregosh me këtë muzikën që ke sjellë? Në përgjithësi dhimbje e trishtim, varet se çfarë teme do të kapësh për të transmetuar publikut, se ka tema sociale, ka brenda saj dhe tema të tjera, jo vetëm po thjesht unë jam përkushtuar kësaj teme të dashurisë, sepse ajo është një temë që i reziston çdo kohë. Më thonë, çdo brez, i rinia, do më thonë, kur është normal, do dashurohet, do ndjehet ashtu i fresit dhe me një muzikë, do shta time që është krijuar në 92-shin. Më thonë, gjithmonë dashuria është e freskët, në çdo kohë që vjen. Si një artist i viteve 90, me një karrierë kaq të gjatë, muzikore, nëse i rikthesh viteve të shkuarës, ikën edhe nuk kthehet më. Djen keqardhje apo nostalgji Redoni? Po, nostalgji, unë pak nostalgjik në natyrë. Po flasim për gjërat, unë kam akoma ende disa gjëra në shtëpi që s'du t'i ndroje, për shembull. Disa gjëra më pëlqen që të ruaj pak nostalgjinë e hershme timen. Paçka se koha është ndryshe, ka një ritëm tjetër, duke përfilluar nga lagja ime që ka ndryshuar totale. Pallati im ka ngritur ashtu i vjetër, është ndërtuar nga majmena tërë nga artistës, se ka qenë në pallati institutet ardhe dhe gjithë pedagogët dhe me punë vëdëtarë është ndërtuar e pallati im. Dhe ka ngellë vetëm pallati im më i vjetër, e që ishte më i riu atëherë, që ishim me qerpiqe të po shpistime, edhe një nga një dhe rrë ikën gjithë. Tani në çuar të imi punë, imi bërë si shpi me qerpiqe në atë. Pakta që janë të mbetura në Tiranë, shtëpit me qerpiqe. Lagja ime ajo është pallati më i vjetër që ka ngellë. Çfarë të ka shtyr për meqense më preke? Ndërpres, për shembull, ke parasysh digën që është do? Po. U shifte nga shtëpia ime, u shifte diga, edhe u digjoshin, për shembull, në dimër u digjoshin, për shembull, uqit e kofit zoologjik. Aq qetësika që një, ka qenë hapësirë totale kjo lagje. Për ta bërë si më shumë ulërit se këtë që sapo the, po edhe shumë ndërtime të tjera që kanë ndryshuar, transformuar Tiranën në shkënga që më vjen ndërmend, asgjë nuk dalet, të cilës nuk e ke bërë një videoklip Redon. Mos donte një videoklip kjo këngë e fuqishme ulëritse, ka gati 9 vite që është bërë si kompozim. Do thonë dhe i përshtatet çdo lloj kohe, do thonë drejtën. Çfarë do frymëzoj, çfarë do shtyu për ta krijuar një këngë të tillë? Ishte një shpipër nga këto shtëpitë vjetra. Kjo ka qenë motivi. Ne rinim edhe kalamojt e lagjes, edhe fëmijët që jemi qenë atëherë, e lodhshim atëherë me ato lore tona që kanë qenë të shumta në numër atëherë, ndryshe nga sot që janë të mbyllur në kompjuter. U prishe ajo si shtëpi, e duke ne të aty në balkon, dëgjojnë atë zhurmën që po bam bim aty, edhe më erdhi në mendje një gjë e tillë. Tekstin e ka bërë Timo Foko, ja dharë si ide dhe e shkruaj shumë bukur këtë material. Edhe është një këngë që shkruar në para 9 vite më saktë. Po që është akoma aktuale dhe vazhdon. Unë s'kam bërë klip asaj këngë për arsye sepse çdo këngë ime s'ka klip, me thënë drejtën. Janë shumë pak këngë të mia që kanë një videoklip. Po ti këngë aktuale. Është zgjidhja jote për të goditur përmes tekstit, përmes mesazhit që ai përcjell, përmes muzikës, edhe ku depërton tek cili shpirt arrin të gjejë atë skutën e vet për të bërë pjesë e atyre që e ndjejnë dhe e përjetojnë muzikën tënde. Po kështu fizikisht. Ndoshta tirancët që kanë jetuar ndjen më shumë sesa pjesa mas 90-s që kanë ardhur ose kështu. Ka diçka ata që kanë ardhur dhe kur shkojnë në vendin e tyre kanë shpinën e tyre siç ka qenë. Po ne s'kemë asnjë gjë. Gjithçka ndryshon, gjithçka transformohet me kalimin e viteve. Të vjen keq që edhe që nuk mund të ndalësh. Dgjoj, është jeta e tillë ka ecën koha në të gjithë botën ka një zhvillim, zhvillimi ka këto, ka të merr kujtimet me vete, merr vitet me vete, merr njerëzit me vete, domethënë gjithçka, domethënë po puna është të dish ta jetosh kohën në cilën ecën, edhe të përshtatesh asaj kohe në cilën ne po jetojmë. Faktikisht koha në cilën jemi është ka një ritëm tjetër, njerëzit nuk janë më aq të dashur në kuptimin se çdo gjë është interes, para, nuk e më ndjesi, nuk ka më edhe fermat që njihen sot për shkak janë mas paras, nuk ka më se dikur që do të skuqje faqet e thuash të dua. Si e shpreh dashurinë dikur? Atëherë me letra çimçakizesh me se po kthehemi budallik tani, ne që jemi këtu se edhe këto kanë leset në vetë. Tu lejohet jemi në liçeni. Ideja e vitën jemi çik brez që kemi që kur i shifshin këto gjëra në televizor na duket çudi. Tani nona ime ka pas punuar në ansambël të shtetit dikur, edhe shkon atë që shkoshin në shtetit dhe sillin çumçakiza gjëra. Çumçakiza atëherë ishte iPhone sot. iPhone dhe Xpes. Dishte me çumçakiz, një tre femra unë që për toka atëherë, domethënë, duke ngrënë aty ato çumet e lagjes. E ne edhe çik më çumçakiza, po nga goja. Llogaritë kur vinte për shkakun drita nga jashtë atëherë. Vizitat që ishin në shtëpi pafundme, se dhurata për tezin, për dajën, për këtë gjitha ato dëndara kështu me çumçakiza që e madhe. Më thonë është për të qeshur kush e dëgjon këtë thotë, po çfarë po flet? Si ka evoluar dhe sa ka ndryshuar. Po këtë po desha të thënë, kemi në një kohë që kanë transformuar shumë shpejt, me thënë të drejtën. Të ka transformuar vetë koha aty, vetë si Redon? Mua si mendime në muzikë jam munduar të përshtatem kohës në cilën jemi. Po, ka transformuar në kuptimin e saj që nuk ka më shoqëri ndikueshme. Gjithë shokët e mi janë ca jashtë në shkolla, ca të martuar me hallën, probleme, kalamoje. Të gjithë, domethënë janë bërë donjëri shoh shumë si burra, tani burra jemi ne. Po ndoshta fakti që ke zgjedhur ti jesh një 50 vjeçar beqar. Po s'është thonë se ndoshta si burra. Shumë beqarisë, po problemi është që kanë hallë probleme, shkolla, spitali, gjëra nga shumë problematika që normale është çdo njerëj se ne. Po duhet të them këtë që ja munduar të përshtatem me kohën në cilën po jetojmë. Qoftë në krimtarin tënde, qoftë në stilin tënd. Muzika, po ta marrësh hol, në çdo etapë të kohës, ka pasur, siç kanë qenë njerëzit, zhvillimet e njerëzve, njerëzimit, shoqëria, ka qenë dhe muzika. Për shembull, flasim kohën e muzikës klasike, njerëzit kanë qenë më të dashur, më shumë paqësor, më ashtu ka qenë muzika klasike. Filloi muzika e viteve 70, një dashuri, pak ato ndjesit ka qenë jetës hipi, si mund të them. Pastaj vitet 80 kanë pas ato tjetër ndjesi, po flasim për vite tani është një jetë shumë shoqëri më kolektiviste, tani është një shoqëri më individualiste, njerëzit janë më egoistë. Është një kohë që janë kthyer njerëz si robota, edhe muzika është kthyer në kompjuter. Do të thonë muzika është si thua pasqyrë e kohës në cilën jetojmë dhe është shoqëria. Është qartë. Në këto 50 vite, çfarë të ka mbetur një peng. Meqense jemi edhe në fund të vitit, mbyllim një vit të vështirë për të gjithë. Peng. S'kam një asnjë peng, më thënë. Por ta mendosh, janë arritur me vështirësi gjërat që kam dashur të arrijë. peng, për as po më kujtohet tani në këto listë, po çikam një peng kam, kuptoj? Po s'po mbi mend tani. Kemi kohë. Kemi shumë opsione të tjera për intervistën tonë. Po pengje gjithmonë. Po kryesisht ato që unë kam dashur të arri, kam arritur ndoshta nga vash, po të arritura me në vendin e duhur, mendoj. Si një djalë i prindërve artista. Sa të kanë ndikuar ata në formimin tënd si artist, edhe duke qenë se ke djali i artistëve, e ke gjetur rrugën të shtruar me dafina, po ke ecur në rrugë të minuar për artin tënd? Ka edhe shumë artist, domethënë që kanë prindër artist, nuk është të thënë gjithë kesh prindër artist edhe bëhesh artist e zbonse. Ajo pasaj është gabim, nëse ti nuk ke talent, nuk mund të ecësh më në atë lloj rruge. Po ato janë që shtysa fillestare, siç janë prindit në fillim, në hapat e para, që gjithë prindit, edhe kur janë artista, duan t'i japin një drejtim fëmijëve, pavarësisht se s'bën fare pa të punë. Po prindit mi kanë qenë, kuptohet, kanë qenë një shtys, po flas kur kemi qenë fëmijë. Ne kam thënë edhe tjerë këtë, gjithsesi me mamën tuaj keni patur një debutim të dy në skenë. E krejt i rastësishëm, po i bukur. Ka qenë i rastësishëm, i bukur. Rastësishëm dhe qëndroje këtu ngeti. Ngeti një kujtim. Kujtim i bukur. Fare. Marrëdhënie të forta me mamin apo me babin? Unë kur kam qenë fëmijë kam pas me gjyshat, se të dy këta prindë mi kanë qenë njëri hik me prova, tjetri me filma, tjetri me ansamblin në këto koncerte dhe kryesisht kanë qenë gjyshe që janë rritur dhe janë marrë me brum mosjen e Redonit. Çfarë fëmijë ke qenë? Fëmijë i tërhequr? Çapkon, i mbyllur. Kur e mendon atko, kur e mbyll syt për të menduar se ka qenë fëmijëria ime, ka qenë pak e mbyllur edhe shpërthyse. E mbyllur dhe shpërthyse. Në tekstet e këngëve, në muzikën që sjell, edhe në atë që dëgjon, ka një lloj pendeku, mos përputhje, dukesh ti tip i qetë, po dëgjon një muzikë rebele, po. I përshtatet çik dhe vokalit që kam, përshtatet dhe kompozimet që unë i bëj, përshtatet dhe vokalit tim që bëj. Në atë si e ndërtoj një këngë. Po më pëlqejnë ndërtimet e këngëve që të jenë jo monotone, po të kenë një zhvillim, të fillojnë ashtu lehtë dhe pastaj të kenë një shpërthim. Ndoshta këtu kam arritur të kuptoj si është kjo natyra, domethënë që kur fillon ashtu pastaj ku doli ky. Avash po afrohemi tek pika ku ti së bashku me shokët e tu itnit ato tingujt e parë të muzikës, atë që dëgjoni dhe atë që krijonit. Ne kemi nostalgji, lishimon e mësimit, dikur kemi qenë lice, po nuk është se këndonin këngë shqipe atëherë, më tepër ishim kalamoj 16 vjeç, se kemi qenë nga që imitonin të Beatles atë. Ndonjëherë dhe tekstet besoj me anglishtën siç ka qenë çdo brez. Kemi qenë me Bled Sekon, Bledar Sekon. Shokun ton të fëmijërisë. Papa Qepa, po. Ishim atë me dishim kulin me orë dhe pësimit, dishim ke liçenit. Edhe kënonin këto këngë të bildave, dishim gjitha shkollat, mblideshim në dëgjonën. Kurse ka pas grupet tjera, si Sandri apo tjerë, që kënonin këngët e liçenit që kanë qenë grupet tjera, ta nga që mund të mëdhesene. Ne ishim qik më të vejgjit. Po dhe ne ke liçenit. Liçenit ka qenë skena e parë e të gjithë tyre që këndonin fshehurës. Grupe... Edhe me në erën ca tipa, duke vrapu, sa me muzë kështu, dhe rrë thumunat e... Ha, i bi gitarës, ju tha, ha? Po, i bi birja, filloj... Ka pasion e Europë, ka qenë version e këngës Europë. E filloj Qepa, dhe... I t'ja marrë gitarën e i... A i tipi, ato ishin ato të forcëve speciale, ato që zgërdhin në druat, ja. I t'ja marrë gitarën e i me i gishtë, a gjithë e këput ditë tjere, paf, gjithë e lade. Ne vrapit në. Ti ku ngeli gitarë aty, të morve, gjithë me vrapin se... E përsëritet më pastaj? Sigurisht përsëritet, nuk ishte punë e frikës. Po shoh që po erësohet pak. Po, tani dimri ka këto. Të frymëzon perëndimi i diellit për të shkruar. Darka gjithmonë është për frymëzimin. Kulmi, kur ti krijon. Le të hedhim një hap pak më poshtë tek studioja, ta vazhdojmë bisedën në studio, si thua. Po, sigurisht që nuk më premton koha të vazhdojmë bisedën, kështu që më mirë shkojmë aty, është dhe pak më ngrohtë. Është më ngrohtë. Atëherë le ta zhvillojmë bisedën në studion tënde. Patjetër.